Përshëndetje të nderuar shikues. Më pas shkurt në mbledhjen e 88 të qeverisë, qeveria ka dhënë për herë të parë statusin e investitorit strategjik kompanisë RTK Kosovo LC. Ky investim gjermano-izraelit në partneritet me një kompani vendore do të jetë në energjinë me erë mbi 169 milion euro. Sipas qeverisë, deri tani janë 13 aplikime për investitor strategjik, ku vlera e investimeve pritet të jetë mbi 2 miliard euro. Por cilat janë kompanitë që presin të marrin këtë status? Në çka do të investojnë? Nga vijnë ato kompani? Sa është mjedisi i favorshëm për bizneset? Për këtë do të flasim me Nol Buzhalin nga Agjencia e Investimeve apo Kesa. Mirëmëngjes zoti Buzhala. Zotëm faleminderit. Si dhe Hamdim Malushaj nga Oda e Afarizmit. Mirëmëngjes zoti Malushaj. Mirëmëngjes. Por fillimisht ju ftoj të ndiqni deklaratën e kryeministrit për investitorin e parë strategjik e më pas kthehemi me bisedën në studio. Është kualifikuar investitori i parë strategjik. Është një kompani gjermano-izraelite, edhe është investim në energji me erë, një investim mbi 160 milion, një lajm i mirë për Kosovën, lajmi është edhe më i mirë se ka dhe kompani tjera që në proces të kualifikimit, pra pas investimit që kemi në kontur global, e që është termoelektrana, e që është investimi më i madh, 1 miliard e 300 milion. Ky është një investim i dytë më i madh, edhe vërtet sot është një lajm i gëzueshëm, me gjithë sfidat tjera që kemi si vend. Ky është një lajm i gëzueshëm për ekonominë, për ne edhe më tutje besoj për investitorët do të jetë një lajm i mirë, fakti se më në fund ka të kualifikuar një investitor pra strategjik në Kosovë pas ligjeve që kemi daktuar. Zoti Buzhala, e dëgjuam deklaratën e kryeministrit, pak më herët më tha se edhe një investitor ka aplikuar për statusin e investitorit strategjik, që gjithsej po bëhen 13. Sa kompani, cilat janë këto kompani që pritet të investojnë dhe të marrin këtë status? Mirëmbrëma, fillimisht ju falenderojmë për ftesën. Po është vërtet se pardja ka qenë aplikimi i 13 me radhë, domethënë, që është në kuadër të investimeve strategjike, një gjë që është planifikuar ose është e rregulluar me ligjin për investimet strategjike të Republikës së Kosovës, që është 05 në 079. Aplikimet e tyre deri tanishme janë 10, realisht ligji i parashet 8 sektor të investimeve strategjike, ato janë të identifikuar. Është energjia me infrastrukturë dhe minjera, domethënë është sektori i parë, sektori i dytë është transporti dhe komunikacioni, sektori i tretë turizmi, industria përpunuese, bujqësi dhe industri ushqimore, shëndetësi, porçe industriale dhe teknologjike, si dhe administrimi i ujërat zeza dhe mbeturinave. Deri me tani aplikimet tona janë 10 janë në sektorin e parë, energji me infrastrukturë dhe minjera, një është në transport dhe telekomunikacion dhe 2 janë në turizëm. Deklarimet e kompanive, subjekteve aplikuese në aspektin e investimeve deri me tani të kalojnë në vlerën 2 miliard euro. Më thonë veç se ne jemi në shqyrtim të dokumentacionit, për të 13 këto aplikime. Për të 13 aplikimet, domethënë 13 aplikimet së bashku e të kalojnë në vlerën e investimit 2 miliard euro. Zoti Malushaj, si Oda e Afarizmit si shihni këto aplikime për investitor strategjik? Në ndërkohë zyrtarisht e kemi do thotë një kompani e cila ju është dhënë statusi si investitor strategjik. Faleminderit për ftesën. Përshëndes gjithë shikuesit edhe Nolin. Ku është problemi i këtyre aplikimeve? Noli nuk e tha kur presin aplikimet, çka ka ndodhur deri tash, pse u zgjun ato aplikime edhe tash po ndodh diçka e re, edhe pse s'ka ndodhur deri tash. Na si Oda Afarizmit kemi partner. Fatkeqësisht unë kam pas partner të cilët kanë qenë të interesuar. Edhe më herët. Edhe më herët. Edhe Kosova ka problem me infrastrukturën ligjore. Na pas nxjerrjes ligjit për investime strategjike nuk kreu kur gjë punë. U patën ngazlly shumë politika se e bën ligjin. Nuk dha rezultate. Ama ndërmantimi i tij pas një viti prap nuk dha rezultate. Tash me udhëzim administrativ sikur diçka ndodhi. Vash zoti edhe ndodhi. Kosova ka nevojë për investime strategjike,
po nuk mund është me zgjedh ato cilat ti i kishe dashur. Unë energjinë, sektorin e energjisë kom pasë gjatë edhe di politikat në energji. Problemi i investimeve në sektorin e energjisë është, sidomos në energji të ripërtritshme, ka një politikë e cila nuk prodhon shumë ekonomi të punësimit. Jam për investimin, me thonë popullore, kur nuk ka shi, bën edhe breshër, sepse energji të ripërtritshme në bazë direktivave evropiane janë të subvencionueshme. Edhe çdo eurocent që paguhet mbi berzën, e paguan qytetari i Kosovës në tarifë nxitse. Unë nuk e di a kanë negociuar, kanë afruar cila është tarifa dhe cila është garancioni për sa vite e ka tarifën. Mirë, po momentalisht investimet në sektorin e energjisë me erë janë diku 85 euro tarifa nxitse për 1 megawatt, 10 vite ka garancion shitjes së energjisë. Megjithatë, zotë Malushaj, a nuk është një e vlerësoni si lajm të mirë, do thotë, dhënien e investitorit të parë strategjik? Më pastaj do të flasim edhe me zotrin Burzhalin se çka ndodhi, do thotë, për një moment ose mas ndryshimit të udhëzimit administrativ që ndodhi, do thotë, të kemi 13 aplikime për investitor strategjik. Thash, kur nuk ka shi edhe breshër. Unë e thash nuk e prodhon ekonomi të punësimit, edhe më varet shumë pej kontratës. Cila është kontrata, cila është kosto e kush e pagun koston mbi vlerën e berzës në treg të 1 megavati. Vetë direktiva evropiane për subvencionimin edhe rritjen e energjive të ripërtritshme i obligon edhe shtetet me qitë të caqe indikative me ardhë në përqindje të graduale, ndrimi i energjisë fosile me u kthy me energji të ripërtritshme, jo me ndikim në ambient. Kosova është dashur, ka pas potencial mirë, po ka shumë probleme. Pse s'ka ndodhur kjo? Edhe kemi bënë një studim diku 2011 me prokurorit Gizit Gjerman, kemi nxjerrë edhe dhonat sakta cilat kanë qenë potencialet e atëhershme që pritshin me marrë leje licenca edhe me mirë, po është një sektor ku duhet shumë pare edhe biznesi i brendshëm nuk është i zhvilluar në atë nivel që jam i zhvilluar energji të ripërtritshme në bazë politikave që janë. Se po t'ishte marrë politika me zbërthyje në investime vogla, po ka qenë mbi 30 megawatt parku eolik i cili do të subvencionoj, edhe 1 megawatt energji e erës në kushte normale në atë kohë, po flas për 2011, kushtonte 1.200.000 diçka euro, sipas shembullit që kishin investuar në Maqedoni në atë kohë. Zotë Burzhala, ligji për investime ka afër 3 vite që është miratuar, nëse nuk gaboj. Por çka ndodhi, pse do thotë është ndryshuar udhëzimi administrativ i cili e ka ulur pragun e garancionit bankar, nëse nuk gaboj. Është saktë? Pikërisht po desha të lidhem edhe me komentin e zotit Malushaj, shkaku që pyetja është pse nuk ka ndodhur deri më tani. Vlen theksohet se me ardhjen e ministrit Shala në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, domethënë në fund vitin e vitit kaluar, 2018, e me ardhjen e tij thamë që muajin e parë një ndër gjitha ato objektiva dhe gjitha ato aktivitete që ka Ministria e Tregtisë dhe Industrisë është interesuar edhe për ecurinë e punimeve të investorëve strategjik. Pasi që ligji për investime strategjike tani më i bën të 2 vite që ka hyrë në fuqinë në Parlamentin e Kosovës dhe nuk kishte fituar statusin investitor strategjik asnjë investitor, asnjë aplikues. Një kompani pa aplikuar nga Podueva nëse nuk gaboj, por nuk e di pse s'ka shkuar. Tash unë po mdoket na luftove kemi kohë në program, kështu që mundna me elaborojmë po saktësisht. Edhe me ardhmën e ministrit, domethënë ne kur ka kërkuar raportin se ku është, e kemi ofruar raportin që kanë qenë non aplikime. Domethënë, ta kemi qartë, nuk janë aplikimet nuk janë bërë në kohën e fundit, po kanë qenë non aplikime edhe më herët. Mirë, po asnjëri nga ata nuk ka kalu. Shkaku që garancioni bankar nuk është ul, por në hapjen e parë të aplikimit është lyp garancion bankar në vlerë prej 10% të investimit. Domthonë secilës bankë, secilët subjekt aplikues, biznes, i ka kushtuar jashtëzakonisht shumë
me nxjerrë një garancion bankar në 10% të vlerës së investimit, sepse vlera e investimit të energjia është minimale 30 milion euro, që në këtë rast asnjë nuk është me 30, tana janë thuja që mbi 100 milion. Atëherë, kur e kim prezantu këtë rast edhe i kim paraqit të dhënat të 9 kompanive para ministrit Shala, domethënë automatikisht ka kërku që ta bëjmë funksional formën e udhëzimit administrativ. Me këtë rast ka kriju grupin punus, domethënë po flas në fund vitin e kaluar mbrana muajit më së ka ardhur ministri në Investimet të Industrisë. Dhe grupi punus e ka plotësu ndryshu udhëzimin administrativ që tani më pëdim ka qenë 02/2018, tash është 15/2018 në fund në dhjetor të këtij viti. Dhe i vetmi ndryshim thelbësor është garancioni bankar. Biznesi nuk ka me sjell me rastin e aplikimit, po ka me sjell pas marrjes së statusit investitorit strategjik, pas negocimit që do ta bën të marrëveshjes në komisionin ndërministror që kontratën për investimin që e bën. Realisht. Kontratën për investimin që pritet ta bëj për me rastin e negocimit të kontratës, në rast se arrihet marrëveshja komisionit ndërministror dhe biznesit për ta nënshkruar kontratën, para nënshkrimit me udhëzimin e jashtë, investitori strategjik është i obliguar me sjell garancionin për 10%. Shkaku që, nëse dështon në deklarimin dhe në projektin e tij, domethënë veç na konfiskojmë atë garancion. Kjo ka qenë që ka hap rrugën që të marrin një vroll ndoshta pak më vonesë, dhe pranojmë, domethënë ligji ka 2 vite, po me kryesimin e Ministrisë të Tregtisë nga ministri Shala, më më seriozisht këtë çështje, ndoshta ka mujt më kon jo edhe aq e rëndësishme deri më tani, po unë personalisht, domethënë në Ministrinë të Tregtisë dhe Industrisë jam që nga viti 2004 personalisht e vlerësoj edhe është e vërtet që kjo është investimi i huaj direkt më i madh në Kosovë që ka ndodhur që nga pas lufta. Po mendoj investimi i huaj direkt. Domethënë e ka fitu statusin nëse ndodh. Po na më shpresë që ndodh se ala ka punë. Po vërtet që ala ka punë, po kompanisë nga ona jonë. Kompanisë janë ofruar gjitha mundësitë, janë ofruar gjitha kushtet, ka kaluar gjithë filtrat, fillimisht vlerësimin teknik të bankesa. Domthonë vlerësimin teknik të dokumentacionit. Është dokumentacion jashtëzakonisht voluminöz. Pastaj me ligj për investime strategjike parashihet themelimi i grupit operacional. Grupin operacional e themelon Komisionin Ndërministror për Investime Strategjike, i cili komision kryesohet nga ministri Shala. Është me ligj që kryesohet nga ministri i Tregtisë dhe Industrisë. Në ta është ministri i zhvillimit ekonomik, është ministri i dikasterat kryesore ekonomike të qeverisë. Domethënë kjo ka kaluar edhe grupin operacional. Ka kaluar edhe vendimin në komision ndërministror, rekomandimin, domethënë që e kanë shkuar në qeveri, edhe tani më para 2 ditë u mor vendimin në qeveri, na besojmë që nesër do të marrë edhe shpallja vendimeve në website të zyres kryeministit, me të cilin ne do ta njoftojmë investitorin strategjik, këtë rast Sovjet Kosovo LLC, dhe pas kësaj hapën mundësitë të negocimit. Negocimi i marrëveshjes bëhet komision ndërministror, kompania Sovjet Kosovo LLC. Në komu negociu për nënshkrimin e marrëveshjes. Ku ata më parashihen kushtet, kuptohet që do të ketë edhe përfaqësues të ZRS, MMZ-ja është e padiskutueshme që është pjesë e saj. Ajo kryesohet prap për ministrin e Tregtisë dhe Industrisë. Dua të pyes, ka pasur paralajmërim me zotëri Bozhalles që edhe vlera e garancionit bankar do të ulet. Me ndryshimin e udhëzimit administrativ, a është ulur apo vetëm ka ndryshuar aplikimi i këtij garancioni pra pas marrjes së statusit për investitor strategjik? Jo, unë këta tham me përgjithësi që mujna me po. Ka pasur paralajmërim nga ministria që do thotë pritet edhe të ulet garancioni. Nuk është ulur garancioni bankar, garancioni bankar mbetet 10% e vlerës së investimit për të gjithë aplikuesit. Vetëm që nuk kam u kërku me rastin e aplikimit. Saj nëse pagun bankët sinqert edhe biznesit dëmtuar, është gjënallë për biznesin, aje pagun 10% garancion bankar, domethënë të një vlerë investive prej 169 milion. Dhe çka nëse refuzon komisioni ndërministror ose grupi operacional nuk e jep statusin atij që humbin parët. E tash veç çaj sigurim bankar është zhvendos nga pika fillestare në pikën të quaj para përfundimtare, para nënshkrimit marrëveshjes. Mirë, po nuk guxon të nënshkruhet marrëveshja para se me sjell garancionin bankar. Zoti Malusha e përmendi zotëri Bozhala një fakt interesant që komisioni ndërministror më pastaj pas marrjes së statusit investitor strategjik do ta negociojë kontratën me biznesin, këtë rast me kompaninë. Dhe në këtë rast sa duhet të jetë të kujdesshëm
Dhe a do t'jetë ky komision me përfaqësues dhe me ekspert të fushës në mënyrë që kontrata të bëhet edhe në favor do thotë të mirës të përgjithshme? Thjesht. Cila është çmimi edhe garancioni i blerjes? Në kurriz të kuj ose në fitim të kuj? Nëse i përmbahen si investim i huaj, shitet rryma me çmimin e berëzës së energjive të ripërtritshme, është perfekt. Nëse subvencionohet me parën e qytetarit, edhe i bjen në kurriz qytetarit, nuk është në rregull. A mendon që do të ketë shtrejtim të energjisë pas këtyre investimeve? Patjetër se energjia e ripërtritshme ose energji të pastra janë më të shtrejta. Edhe megjithëse Kosova ka edhe sot çmimin e paguën të shtrejt në krahasim me kostot reflektive që i prodhon energjinë, pej 26.8 euro tashmë të bëj në një ndryshim nëse ka ndodhur pej 1 megavatit që e merr keki me prodhu me gjitha ato vështirësitë e veta, me teknologjitë vjetra, me të mundësitë dhe eficiencën e vogël që e ka në punë sepse është e vjetruar termocentrali edhe ka mbi punësim të ndikimeve politike për që jemi dëshmitar të këtyre kompanive publike që ka ndodhur në Kosovë. Atëherë qytetari paguën gjithmonë më shumë se 50, 60, 70 varësisht pej sepse mungesa e energjisë në treg dhe blerja e energjisë gjithmonë kërkush tjetër nuk e paguën. Na e paguajmë. E këtu tash çka ndodh? Ndodh që kjo pjesa sa e merr kontratën, ajo pjesë është e vështirë shumë, sepse bizneset nuk bën me hinë gjuna. Me qëto tonat këtu mundesh me hinë gjuna. Me të hujat, nein. Gjermanisht thojnë, jo, s'mundesh me hinë, se jo me kapital të madh, me infrastrukturë, me ekspertat mbrëmshëm. Krejt qeveria bashkë nuk e bojnë ekspertizën e një kompanie të madhe për këtë drejtim, sepse edhe vetë na nuk jemi të zhvilluar në atë nivel sa që kemi me pas kush e di çfarë ekspertash me negociu me ta. Po është pragi. Cili është çmimi mbi berzën? Aty ka po. E unë nuk e di, edhe detajet e kësaj kontrate, unë nuk e di a i din dikush, apo e kanë lënë, ata nuk e kanë lënë rastit, sepse do të kanë menduar mirë para se të vinë. Ata edhe biletat e udhëtimit, edhe darkat, edhe shpenzimet i shtin në kosto të biznesit për cilin e kanë nis projektin. Me pasdash ma herët e kishin bo. Mirë po çek zbutje ligjit se unë kjesën e shoh pengi ligjeve në Kosovë, pengi politikës në Kosovë, ka kaluar një agencion pothuaj formal nëse tash nuk aktivizohet, sepse mundësitë e tyre për me dhonë rezultate kanë qenë vogla dhe këto pritje të investitorëve çka do të kishin gjeneruar ekonomi dhe tash shumë rëndësishme është ky investitor për me kriju besimin e investitorëve dhe me reflektu në tregun e Kosovës se dikush nisi këtë punë edhe serioziteti i tina, masanej tregimi i tina, vështirësitë e tina, cilat janë ose përparësitë e tina, çka do të rrëfen ai në historinë e Kosovës, se mund kanë pyet në Austri, a ka kontrata atje? Nuk e kanë pas veç edhe për Kosovën, por ka pas edhe për Shqipëni që kanë pas, edhe për Maqedoni kanë pas probleme, në Ballkan tha ka kontrata. Do kaç pak informacion kanë për. Jo, kishin informacion se kanë bërë investime dhe kanë pas përvoja të këqija në përmbajtje të kontratave, në vështirësi. Ata e kanë tregimin. Na e dim, një fjetje në hotel matet me kënaqësinë e musafirit që ka kaluar edhe në ton. Jo gaza i pronari i hotelit e jep vlerësimin e hotelit vet. E jep tash bizneset këtu. Historia e investitorëve vendor edhe vështirësitë deri tash nuk janë diçka shumë e favorshme për me ardhur investime të tjera. Pse? Sepse investimet shumë investitor kanë atë lobin e vet, ku ulen edhe rrin, edhe unë tash me dash më shku me investu në Shqipëni, ose diku jashtë,
me automatizëm e tregun e mati me knasinë dhe me pozitën e investitorit aty, jo me ato fjalët e qeveritarëve të politikës tyne. A është formal kjesa, zotë Bëzali, ashtu si shtë zotë Malusha? Nuk është, ishte. Okej, zotë Malusha e rregulloi, domethënë nuk është, ndoshta tash është një emocion. Unë më të vërtet du mi cek, mos e besoj që kemi edhe kohë disa ndryshime, domethënë mund të qyë rëndësore që i kam përjetu në kjesa aktualisht, shkoku që du mi cek edhe për krajnë e bizneset tona, se do të Malusha e thanë ndoshta se bizneset tona pak ma gjënas aty në tuja o pjavdim. Në vitin ta kemi hinë gjëna me biznese vendore. Në vitin 2018, domethënë, për herë të parë janë nënshkruar kontratat për finalizimin e zonave ekonomike. Me kontratat 3 vjeçare në vlerë 2.4 milion euro kena me investu në zonën ekonomike në Soharek, 1.7 milion euro në zonën ekonomike në Veti dhe 1.2 milion euro në zonën ekonomike në Vështre. Po tash ndoshta edhe mungesa buxheti që ka qenë të kalumën për ne ka qenë ndoshta diçka që na ka bëu më formale. Po janë shtu aktivitetet se janë shtu buxheti. Me prap pribjen të cekum, po me menaxhmentin me qeverisën aktuale të Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë. Vlen theksohet që në vitin 2018 ne kemi pas planifikuar dhe të realizuar 9 panajire ndërkombëtare, ku bizneset tona kanë marrë pjesë dhe kanë pas mundësi me ekspozu produktet e veta jashtë vendit. Ndërsa, tani për vitin 2019 ne kemi 16 panajire të planifikuar dhe të ndarë buxhet për realizimin e këtyre kompanive. Në këto 16 panajire ne planifikuim që të çojmë ofër 100 bizneset tonat që të marrin pjesë dhe të lidhen kontrata me kompanitë e huaja. Kryesisht këto janë në vendet e Evropës. Ka pas edhe jashtë Evropës, po kryesisht në vendet e Evropës dhe në shtetet gjermanfolse, pasi që aty veç edhe investimet janë më të mëdha nga ato vende. Bashkëpunime me to. Domethënë tani më nuk është edhe formale, ka filluar të fuqizohet. Ne nuk mund të fuqizohemi edhe pa buxhet edhe pa përkrahjen e politikës. Ne jemi një agjenci ekzekutive, domethënë vetëm se i ekzekutojmë politikat. Jemi agjenci që i raportojmë direkt ministrit dhe neve na duhet përkraja direkt, që tani më kemi gjetë këtë çështje dhe po mendojmë që mbrana 2019-s, nëse na ftoni prap vit tashmë më të këtu, besoj që ka më pas ndryshime në të gjitha lamit, jo vetëm tek investimet strategjike. Se çdo panel ka rezultate. Megjithatë, zoti Bezhala, nëse e lëm anash investime strategjike, unë kam disa të dhëna për shembull për rënien e investimeve tuaja direkte. Për periudhën janar-korrik, tash sa mund ta gjej, janë 80.29 milion euro, ndërsa në vitin 2017 ka dikun në tërësi 2018, në krahasim me 2017 në pjesën e parë ka dikun më pak 100 milion euro. Pra, përkundër këtyre veprimeve, prap investimet tuaja direkte ka rënje. Po investimet e huaja direkte, domethënë nuk përmirësohen me shkop magjik. Na duhet një qartë, po do thotë po kemi rënje. Ma afatgjate. Unë s'e di ato dhona, po deri në korrekt që unë thash se kem saktë deri në. Ose jo mund të keni për të në vitin. Jo, se ende nuk kena marrë, se na zakonisht donat i morrim në BCK. Bankën Qendrore. Po, domethënë tash deri në korrekt sa thokë për të vlerën? Periudha janar korrekt 2017 ka qenë 180 në vitin 2017 ka qenë 181.4 milion euro, ndërsa në 2018-ën ne kemi 34% më pak në krahasim. Okej, e kemi 164.5. Me përqindje s'po di sa i bën më pak. Po, i bën më pak. Do thotë në krahasim në 5 muajt e parë të vitit 2018 investimet e huaja direkte kanë qenë 76 milion euro apo 34% më pak në krahasim me periudhën e njëjtë të vitit. Mirë, tash vetëm në 3 muajin e parë ose vetëm në 2 muajin e parë ne po të kalojmë këtë investim. Po flasim pas dhënave të cilat i kemi. Po, dhënat janë të BCK, nëse keni marrë në BCK, ajo është për rregull, se na referohemi dhënat. Absolutisht. Na referohemi dhënat, aty është institucion publik. Mirë, po tash ky 180 sa ceke, domethënë ky veçna në këtë vit vetëm në 3 muajshin e parë po të kalojmë këtë investim. Domethënë me rastin e nënshkrimit, nëse arrihet nënshkruhet marrëveshja me kompaninë, fjalë kjo është një vlerë mbi 169 milion. Ne shumë afër
Kemi edhe kompani tjera që ti procedojnë për marrjen e statusit investori strategjik. Kur pritet që janë 13 aplikime, kur pritet që për këto aplikime të ketë përgjigje nga kesa? Nga shteti në këtë rast. Nga shteti është një procedurë pak më gjatë. Shkaku që kesa bën vlerësimin teknik të dokumentacionit. E procedon në komision ndërministror tek ministri Shala, sa është kryesuesi i komisionit. Mbledhet komisioni ndërministror për si procedurë që kanë. Mbledhet komisioni ndërministror për investime strategjike dhe formon grupin operacional. Grupi operacional bën vlerësimin e dokumentacionit. Varësisht grupi operacional formohet edhe prej lamis, në çfarë lamie do të investu, ose ka kalu kontrollën teknike ta quajmë. Edhe grupi operacional i ka 20 ditë puna fakt me vlerësu. Po ashtu i ka edhe 10 ditë shtesë në rast se kërkon informat shtesë prej biznesit, do të thonë 30 ditë puna. Pastaj shkon prej grupit operacional kthehet rekomandimi në komision ndërministror. Komisioni ndërministror nuk ka afat kur mund mbledh për me dhënë dritën e gjelbët me dërguar në qeveri. Që do duhet ta kishte. Ligji nuk jep. Realisht në këtë rast, domethënë ditën sa më shpejt as më mirë për biznesin. Realisht në këtë rast ditën që grupi operacional ka kryer punën, domethënë ka qenë e premte, ministrin këtë rast në cilësinë e kryesuesit komisionit ndërministror ka bën thirrje për komision dhe mbrana javës ka përfunduar në komisionin e qeveri. Pra, nëse ta bëjmë një përmbledhje zoti Burzhala, për 13 këto aplikime pritet që ta zëm për afër 2 muaj të ketë një përgjigje se a do të mund ta marrin apo jo? Jo, më shpejt. Okej, shumë më shpejt. Tash bëmë sinqert, domethënë aplikimet janë konfidenciale. Ne kemi edhe emrat të gjitha ato, po derisa janë në fazën e vlerësimit teknik, të paktën derisa shkojnë në komisionin ndërministror, domethënë nuk mund t'i publikojmë, po na i publikojmë se janë në energji 10 dhe miniera, se dyja janë lami, në transport dhe telekomunikacion 1 dhe në turizëm janë 2. Vlerat janë, domethënë në energji dhe në transport do të jenë mbi 30 milion. Në turizëm është mbi 20 milion. Domethënë këto janë kriteret e përcaktuara me ligj, që do të jenë. Domethënë gjitha aplikimet janë mbi vlerat e përcaktuara në ligj. Zoti Malushaj, janë 10 aplikime në energji dhe miniera, po ju më herët keni tentuar që të thithni investime të huaja në Kosovë, por nuk ja keni arritur. Pse? Shefe, se në ullin për marë si një prurje re, se unë e shohë që situata ekonomike, që është depresive e pashpresë, që është fajtore për zhgënjimin e popullit, për me jetu në vend, është shkaktare e shpërnguljes së pjesës më të mirë të popullsisë tonë ose rinisë tonë. Investitori ka shumë holl e sheh cili është vendi për me investue. Edhe i bën analizat fort mirë. Investimet strategjike janë thuja edhe subvencionime, janë mbështetje, po investimet e përgjithshme. Para 2 ditë dhe kishim me Gizin Gjermon një diskutim për një u habit kur e pa eksportin me import, cili është proporcioni. Nuk ka shtet thanë botë që mu e mbjetën kështu. Nuk ka. Përvoja ati deri në për Afrikën, në për shumë vendet botës që kishe buo të njëjtën punë që a ishar me bon Kosovë. Kosova e ka edukimi është shkaktari kryesor për një biznes se nuk ka potencial më të madh se njerin. Po atë njeri ka tjera të komponente, edukimi. Kosovës po thuj se i mungon pjesa ma vitale për ekonomi. Aftësimi profesional. Që i thojnë mjeshtër janë kuptimi klasik, po mjeshtër me drejtu, mjeshtër me kriju kompanin. Gjermania e ka pozicionin majsta, niveli 5 i shkollimit, pas shkollës mesme, 2 vite që është thuja niveli inxhinierit, varet ose në një profesion është, kjo është të na 0. Kemi nivel akademik, kemi edhe këtë pjesën tjetër që ngecë në edukim. Po nuk kemi mjeshtër. Po nuk kemi atë pjesën vitale për ekonomi.
nuk e kemi pjesën vitale për ekonomi. Dojmë fol pak për që shikimi punët, dhash zoti krejt bëhet që pa thot Noli. Mirë po, fjalët e mira të si të Nolit i kemi përjetu dhe i sot, po thuj se parajsin e Kosovës e kemi pa e gjithmonë në deklarimet e atyre që e kanë pru situatën qëtu. Ata që kanë qenë përgjithësisht Po, politikë. gjithmonë, domethënë, fushata politike o fitu në bazë të premtimeve të mirëqenies ekonomike, punësimit, që kjo është dhimbshme shumë. 2010-ën, në bazë statistikave të Kosovës, Kosova i ka pas 2.210.000 banor. 2017-ën, 1.798.000 banor, 400.000 shpërngullur. Edhe jo shka do, po pjesën që, a di kushta mërë ty pjesën e mirë, ku i vynë, pjesa cila ka është ma e aftë për punë, ma e shkast, edhe më shkasi edhe kanë shku. Qa kemi bo këtu? Kemi kryu situatën e shpërnguljes një drejtimshë, për dallim për periudhave të këqija të para luftës, ku me shpresën se do të vjen dita kthehena edhe kanë jetu me atë shpresë. Tash jo. Numri banorëve në Maqedoni, njëjtin 2010-ën, 2057, 2017-ën 2.075.000, 2.057, 2.075.000. O rrit për pak. Për 1.200.000 tafëve për punë në Kosova, 341.000 të punësum. A disa edhe më shumë është këtë diagrami i punësimit. Për papunësia është papunësia shumë madhe. Veç këtë vit ne i kemi 341.600, Macedonia i ka 755.073. Një shtet krahasus, për afërsisht me gjeografi, me jetën që e kim pas bashkë një shtet për bashkë të atëherë, me shumë komponenta, me disa përparsi. Ka disa përparsi. Që ka ma keq, qëre eksporti. Për këto 10 vite, 2 miliardë e gjysë kemi pas eksport. Na, për 10 vjetë. Macedonia 31.5. Gjithmonë në rritje. Vit pas vitin rritje. Pse zoti Malushaj në situatë të tjera? Edhe pak. Edhe investitorët, ne kemi pas, e kemi diasporën tonë. Diaspora jonë me numër të banorëve është ma shumë se na. Me kapacitet edhe fuqi investive ose me kapital është ma e fortë se na. Me edukim të i shfrytzu edukimin e shteteve për kaca, atje prapa është edhe ma edukume. Qa e ka një përparsi ata? Ma të vullnetshëm edhe ma të gatshëm për vendin se na. Qa ka fatkesi këtu? Ka politikat e qeverisë tonë që edhe aktivitetin e diasporës tonë e ka përfitu Macedonia shumë. Një investitor i madh, kur ka ardhur në Kosovë, na kemi një edhe të letjen thashë thana, 5.000 punëtorë që nuk mujtën me gjetë mundësi me investu në Kosovë, shkuan në Maqedoni. Edhe shkuan në Maqedoni. Është e vërtet, sepse ata të i studiu dhe të i analizu në Kosovë, nuk e kanë shku pa shku në region. Edhe për këti aktiviteti, për këty në shkasive, popullit edhe vullnetit popullësisë tonë, kanë fitu Macedonia edhe Serbia. Eventualisht Malizi, e s'po mendoj që Shqipnia jeto. Pse po kanë ikur në fakt, po flasim kalumën, po nuk po flasim për ta ardhmen. Po, pse nuk po arrim që ti mbajmë investitorë zoti Buxhala. Dhe në fakt ajo politikat e qeverisë të favërshme për bërë biznes. Zoti Malushaj me ceku që inshallah se tha po shpresojmë që është thashë tham, domethënë ikja e investitorëve të tjerë. Ka pas raste konkrete, sa i përket atij rasti do thotë një investitor është identifikuar që ka shkuar në Maqedoni dhe nuk ka qëndruar në Kosovë. Po, nuk po besoj që ai ka filluar investimin në Kosovë. Domethënë normalisht i ka kthyer kushtet ku aty konvenon më shumë. Jo, i ka shpenzuar disa kohë dhe ka shpenzuar mjete për ostrollat e zyreve të qeverisë tashin në rrugë, atje nuk i njëjtë.
Edhe sigurisht tash ata fajtorët atje i kanë pru rezultatet. Nëse ju tash veproni si ata, në këtë kohë rezultatet e juve i marrim pas 3-4 viteve. Gjithmonë rezultati, se nuk po du me kun pesimist me këtë qeveri tash. Po rezultatet vinë më vonë. Pikrisht. Rezultatet vinë më vonë. Le të thojmë që shka keni po për me na mushmellen që ju keni ndryshuar. Po, okej, unë po du me cek sa i përket disa nga aktivitetet e Ministrisë Tregtisë që e prekin direkt kjesë. Se Ministria e Tregtisë ka, domethënë, fushë veprimtarin jashtëzakonisht gjatë, që fillu prej meteorologjisë, inspektoriatit, konsumatorit, gjithë ato, që s'mund të shohën në ato pika. Po vetëm sa i përket kjesës. Është vërtet që zoti Malusha e ceku, domethënë, tek aftësimi profesional. Unë du me dhonë një informat. Është deklarim publik që komë ndodhë. Për herë të parë në vitin 2019, e ka fut në sistem, du me thonë, politikat ekonomike zhvillimore të kabinetit, ministrit, që të ofrojmë praktik për të qujmë studentë, se nuk janë studentë, po për persona që e përfundojnë në shkollën e mesë profesionale. Pikrisht kjo që po identifikohet që mungon në treg, si që qëti zote Malushaj për një mjeshtër. Nevi që da kemi nda bugjetin dhe kjo do të realizohet këtë vit. Për herë por, ata piqymë studentë që janë pak shkollë ma profesionale si shkolla mesme, do të merren dhe të qojnë në praktik në kompani private, që a fillu prej sektorit metalit, drurit. Më falë, zotë Vërzale, problemi nuk qëndron të fakti se ata në zënës të cilët e kryen shkollën e mesme, ata gjenë punë më njerë. Do të ka raste të tilla, po problemi është që nuk ka kuadro të mjaftueshme, do të kemi mungesë atyre. Për shkak nuk ka shkolla të mjaftueshme profesionale që do të mund të nxirrte gjenerata të tëra mjeshtër do të pas kësaj. Tash te shkolla profesionale është një temë që s'na përket neve. Mirë po, na para pak minutave cekëm që ka numër të madh të papunësisë. Tash po thojmë ata që i përfundojnë po gjejnë punë. Janë të dhëna nga drejtorët e shkollave mesme profesionale. Po tash ata që i përfundojnë shkollat e mesme profesionale ose fakultetet po gjejnë punë. Po ndoshta është vërtet që ekzistojnë statistika të tilla për kaq shumë papunësi. Po dhe është fakti se na gjithë jetojmë këto. Është fakti se edhe aktualisht na trinjët tonë, domethënë nuk po punojnë edhe me një kostomatol, nuk po punojnë në çfarë do punë, po se si shikon interesin e vet. Po dhe, po tash atëherë, nëse thunë të unë nuk punoj për 250 euro, tash ti nuk mundesh më startu me 500 euro. Unë personalisht kam punu 5 vite me 200 euro. Domethënë është diçka që shkon nga dal, tash te këta për lypin më mirë, është vërtet që kur po ikin në vendet e Evropës, aty ku do qoftë ata, po shkojnë për një pagesë më të mirë, jo që s'ka punë në Kosovë. Nështë nuk ka punë për gjithë, po për një shtres të madh të të rinjeve, se fuqia punëtore rrugë deri në boshën 65 vjeçare. Nona jam edhe baba jam edhe më konë 65 vjeçar, nuk mundna me konsideru fuqi punëtore në Kosovë. Po që ta trinjet që kanë edhe energji, edhe fuqi për punë, këta mund më gjetë punë. Po tash kjo përzgjedhja, a po më pëlqen kjo punë, a kjo jo, është diçka tjetër. Tek eksporti dhe tek disbalanci që është mesur. Është vërtet që kompanitë tona nuk kanë kapacitete prodhuese. Po mundona që përmbajmë në tema që për ngrit zoti Malushaj, tamam ti debatojmë. Është vërtet që kompanitë tona nuk kanë kapacitete prodhuese të nivelit aq lartë për më mujt me furnizuar komplet të tregun tonë. Mirë po, në vitin 2018, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë 35 kompani prodhuesi ka subvencionu me mjete financiare për furnizim të makinerive të reja. Linja të reja të makinerive prodhuese. Qëllimi i vetëm që të rritet prodhimi në vend. Këto 35 kompani që janë subvencionuar për blerjen e makinerisë të re kanë deklaruar që do të punësojnë së bashku. Është fjala mbi 500 punëtor. Kanë deklaruar që do të punësojnë mbi 500 punëtor. Tash është vërtet veç se tha dhe zoti Malusha që rezultatet nuk tregojnë sot për sot. Ato janë subvencionuar gjatë vitit 2018. Është subvencionim direkt nga ana jonë që është bërë për herë të parë. A janë hapur ato kompani? A ka ndodhur punësimi? Po, tash ato kanë një vit monitorimin. Donë kanë bërë furnizimin e makinerive deri në dhjetor të vitit 2018, edhe tash janë në fazën e monitorimit që në fund të vitit ne
obligativisht do të kemi të gjitha numrin e punësimit me OTK. Obligim kontraktuale kanë kompanitë që kanë me paraqit me OTK, listën e OTK-s për shtimin e punëtorëve që kanë bërë, domthonë punëtorëve të rinj. Edhe tash na nuk mundna më thon puncoj për një muaj, se vetëm muaj janar ka shku, po i kanë 12 muaj afat. Kështu që deri në vitin e ri ata do të jenë mbi 500 punëtorë me letra në OTK të regjistruar punëtorë të rinj. Kjo është për herë të parë që kanë ndodhur që janë subvencionuar bizneset. Njëjtë po flasim bizneset vendore. Me rrit pak prodhimin edhe mundshëm me rrit pak eksportin. Nëse s'mundna me rrit eksportin, mundna me nal pak importin. Yes, që shënon. Po nëse rrisim prodhimin vendor, ai nalet vetë. Po mendojmë, domethënë se prodhimi edhe rrit edhe importin, se nuk prodhohet pa diçka. Import është ai. Po mirë, lënda e parë është diçka tjetër, po tash te lënda e parë është një Po produktet finale do të mund të do të mund të zëvendësohen. Produktet finale do të mund të zëvendësohen me produktet vendore, jo barabart, se nuk mundna për një vit më ndodh kjo. Po nëse shkohet me këtë ritëm, unë mendoj që komë shku pas një periudhë jo shumë të largët që kena mu përafru me produktet vendore. Mirë, po du me posa një parasysh cilësin. Na nuk jena që shijen e se cilit, do më thonë në rast që ty të pijet një ujë tjetër, nuk është diçka që mujna na pjofojna mundësin, pjofojna makineri 3, do në kushte kanë pas makinerit më konë viti 2018. Qëllimi që tjetë dhe cilësia ma mirë. E kena edhe qëta, pjellojmë apsirë zotë Malushaj, e kemi edhe projektin tjetër që tani më është të fillu me bankën botërore, veç ka fillu, është vendos një projekt i bankës botërore CERP në Ministrimin e Tregtisë dhe Industrisë, që ka për qëllim certifikimin e produktit. Nëse një kompani e prodhon çdo ujë, mirë po nuk mundet me eksportu se nuk e lën Bashkimi Evropian pa një certifikat ndërkombëtare, ne 60% ja subvencionojmë edhe atë certifikim. E merr kompania prodhimet e saj të ujit, i shkon, i teston në vendet të ndërkombëtare, në vendet e Evropës dhe e sjell certifikatën që produkti i tij lejohet të eksportohet në vendet e BE-s. Në momentin që ai sjell certifikatën, ne subvencionojmë 60% vlerës së asaj certifikate, atij shpenzimi që ka kriju biznesi. Domethënë janë të bërë disa mira që po mendojmë se mas disa vite ose së mund të thonë në aktiviti do të vrejnë rezultatet dhe në opinion. Si ode afarizmet goxha shumë keni qenë kritik ndaj politikave fiskale, ndaj politikave ekonomike të qeverisë. Keni pasur të lashe goxha shumë edhe raste individuale të biznesmenëve që janë në odën afarizmet të rreth investimeve të juaja në vend. Ty qeveria ty pa shpëtimtar investimet strategjike i ka ngulfatë dhe i ka shtyp rastësisht këto ekzistuese dhe mundësi reale të ideve të mbrëmshme. Pagat është rasti më eklatant në botë. Sektori privat, do më thonë, qyshe ka pas 367 euro në 2012, sot është 334 euro. Sektori publik, qyshe ka pas 407 edhe, të janë këta pak ma u pa të bo filiale punësimit, edhe shpëtimi njerëzve me ndikim, mundësi bo, që shme thonë, makinë punësimi, qeveria, edhe thuja se edhe në universitetet u borë në fabrikë diplomash me rregullu si vit e njerëzve të shtetit. Pikrisht kualiteti i institucioneve të shtetit si tanësi, i administratës të shtetit, i zyrtarëve të shtetit, edhe nuk thobi se një diplom falso ka të bëjë edhe me moralin e ati që e merë. Është morale aja. Edhe një diplom me asi lloj metoda shkurmiret edhe pun jo morale, sigurisht ka me bo kur shkon. E padia është shtes. Kështu që pagat ato subvencionimet që i tha, hekni pi mundësi se keni me i dhon paga. Bugjetit tash do të më pësu ndryshime. Kërkush për gjepit nuk jep ato për bugjetit.
Edhe tash, subvencionimet në shumë fusha kanë qenë prap fuqi politikës me i orientue pa dhonë rezultate. Do të thonë subvencionon ma shumë ka pas qytetarë Prishtinë si kanë marrë për bujqësi për fshatra, se nga të politike kanë marrë subvencione për bujqësi, edhe rezultatet janë fatal në raport me subvencionimet, nuk janë kërkajeq. Edhe juve për ju thëmë, edhe atyne, subvencionoj rezultatet. Bjerë e grunin, mate që subvencioni. Jo, ma kalzuarën të muë, pa e ditë që shkimi punue. Edhe të ju, prapa dhe aty është njëjtë, se shkon kjo me ndikime, na dhe që shemi vadi vogël për qatë dush, po gjonë mikë, për qatë dush. Mirë po, që ka posë, unë vetë kom qenë pjesë e një projektit shumë dhëmshëm për Kosovën. Masi nuk mujti Gjermania mi shty atër dozova dhone. Po ata që me bubu, gati me shëndet e pësova. Sepse shisha kjartë rezultatin edhe shisha mundësin tonë, vendin tonë, qafitojke, edhe kur nuk rash në të kazanin që kërkush nuk po të njën mo qa po bërë, edhe fatkesisht niveli edhe përgjësia dhe kujdesi edhe interesimi për me pa që e ka thue edhe që e të thonë për këtë projekt, ka qenë zera. Edhe ku, edhe për media mund të thonë, prap edhe ajo ka qenë një, s'ku më thonë... Me gjëse ju kemi përsil, zotë Malushaj, ju kemi përsil mjë. Pa tjetër, do më thonë, ne kemi pas ideja e Gjermanve për me investue në energji, një hera jo, RVE, që është investitori ma strategjik në Evropën jug përëndimore, se lemo në Kosovë, që do t'ishte i krym, edhe më ka rastis me shku atë budget të parapon për investim në Kosovë, është ndërtu, me atë pare, është ndërtu një objekt, që shme thonë, gati objekti qëndror i RVS në Gjermani. Bugjeti parapon për investim në sektorin e energjisë të Kosovë. Kanë qelë zyre edhe kanë byllë. Që ka pas të bëjmë me revitalizimin e Kosovës A? Jo, tash ajo është ma vonë. Ma vonë. Ma vonë edhe atë ideja Gjermanve për revitalizim. Nuk i thonë revitalizim. Qartë. Ajo ka qenë ide kështu. Ndërtimi i shpisre në trull të vjetër, që ka shumë përparsi, nuk më bjen desh as me ato lejet edhe që duhet me mora, në shpin në trull të vjetër, ndërton pa lejet komunës shumë kalaj, se ndërton qatë koncept që i ki pas. Dhe më thonë, sektori nuk ka ndryshu shumë, përveç se nuk është rënue në fund 2017 Kosova A, nuk është rënue. Ka pas mu rënu. Pjesa e kuqe është munges e energjisë të prodhuar dhe shpenzimi, që gjitha kjo pjesë e kuqe blehet shtrajtë dhe paguin qytetarët. Qa kem pas atërna? Kjo është duhet me pa projekti ma profitabil për Kosovën ka qenë rindërtimi i termocentralit Kosova. Pse? Duke punu bloqet e vjetra, edhe duke hynë punë bloku i ri, për shembull mund tjetë e pa mundshme mu përcjellë kështu në këto rrethana, për 6 vite përfundoj ke 815 megawatt, me kosto reflektive diku 16 euro. Po, në fund zotë Malushaj nuk deshë, do thotë nuk ju përkrahen. Cilat, problemet kryesore të cilat ju e keni pasur si businessman? Jonë sjellë shumë keq. Unë mendoj ka pas të bëj pa aftësi, apo ka pas edhe konflikt interesi dika. Sepse kur në Isa Musafën e qetë pozitin matron, nështë në ato vizitat e veta e ka qitë Angelika Merkel me këtë projekt. Atër, veç deshta me thonë qëto se është pak për këta që përlypin investime strategjike. Kjo ka qenë për 6 vite. Pronë e Kosovës, kosto reflektive me prodhu 1 megawatt, 16 euro.
me mundësit këthimit për 12 vjetë 31 euro. Pronar populli i Kosovës përmes qeverisë Kosovës. Për 6 vite ka pas me shmim Berzës, ta të hershme po flasë, gjithë me 2014, se kjo është u bonë për 2012, së ralatët kjo idejnë për atër, për tash është, kem pas fatkesi edhe o dekë personi që ka qenë i punësum, i Bilfingeri në Kosovë. Edhe ka ndonë penzion, ka shumë ndryshimet mëdhaja, mund tjetë veç ide. Mos flasim do të malushaj për projektin në tanësi për shkak se nuk i kemi edhe njeriun adekuat që mund të përgjigjet në këtë, po flasim për investimin që nuk ka ndodhur. Ani që po flasim pse shtëpia e rejnë në 30 vjetër. Gjysma e investimit është ekzistus. Infrastruktura. Të e marë hekurur, të e marë largimin e hirit, të prurin e thëngjillit, të cilat mund të ishin përdorë dhe është gjysma e investimit ekzistus për një ide të tillë. Gjatë rindërtimit, gjenerimi mjetëve ka mujtë me bo të ju ndërtu vetën edhe kjo pjesa e vogël ka qenë investim. Por jo vetëm ju, keni edhe biznesmen të tjerë brenda Odës të cilët nuk kanë mundur që të investojnë. Ajo kanë investu, po kanë investu. Po ajo është si ide, është në minjera. Në minjera është rast i ron, i cili është tash Kosova ka me pagu shumë, se ka pagu me shkatrimin e biznesit, si gjenerim të mjetëve, është minjera Goleshit. Do me thonë 220 punëtorë. Ja u kam byllë dere mësë mneja njës punës. Ka qenë procedura gjyqësore, ka qenë edhe me AGP. Po ka kalu se veç të thëmone, është investimi i diasporës, ose edhe i huj është, se është për i Kroacije, në mjetët jënar për i Kroacije, Slovenie, edhe janë investuar 17 milion euro. Edhe tash, e kije 220 punësum, si do të kishte 1500 punësum, sot. 100 milion euro eksport, mbrana vitit, parashikimet, 100 milion, edhe ata 300 të ju ishin bo, 400. Të pisëm, zëtë Bërgjala, pëse pëndodhin këto të lashe me investitorë, me investus? Sa mund të kuptoj zotin Malushe, dhe mund të ka pas... Janë disa projekte të ndryshme që mos flasim do specifikisht për shkak se... Po mirë, të gjitha projekte që mendohen të investohen në prunë publike, do në është një procedurë tjetër. Ka ekzistu edhe është kry. E tash se shkok, po themi edhe në të ligji për investime strategjike. Ligji për investime strategjike parashan nëse një investitor dëshiron ose e fokuson, e përcakton investimin e një prunë publike, përveç gjitha këtyre procedurave që i ceka më herët, do të shkojë edhe në parlament për votim. Sepse nuk mund t'ja jepsh një prunë publike pa marrë parasysh ai ishte fjallat e Obiliqi për këtë... Jo, minjera e Goleshit. Okej, do më thonë nëse ka një prunë publike, cila do qofta ja, do të merë aprovim në parlament. Aja ka qenë në menaxhim të AKP-s, që ka... Po, do më thonë janë procedura tja. Ka bëjtë se o prisha, jo? Po, okej, se tash në shtanë në spidit në ashtë detojë. Më shkur se jemi në Po, okej, 2-3 qeshtet ju me ta bërgjë. Nëse ne kemi një procedurë, nëse një investori huj vendos më anë Kosovë për mi shiku kushtet e investimet, mjafton veç një email me dërgu, dhe ne më në njëftu ditën e arritjes, ne me kërë zyrtar dalim me presëm në aeroport, e marrëm, e sjellim kjesa dhe e sjellim gjithë aktert, ata kanë doganën, AKP nëse ka nevojë dhe gjithë aktert për t'ju dhënë informatat prej as dhe nxha. Nëse ai vendos me investu, na marrën prej aty, e çojmë në regjistrim biznesit, me regjistru biznesin, e çojmë në Ministritë Punëve të mbrëmshme me marrë lejen e qendrimit dhe gjitha procedurat ja përfundojmë. Mirë po, rastet të tilla që mund të vinë përmes njerëzve jo në rrugë zyrtare, domethënë na nuk mojmë përgjegjësi se qysh të vinë. Po në rast domethënë nëse s'lidhet me diçka tjetër. Beta borx tek subvencionimi. I mur dëshamboj që ora apo jo. Konkretisht të subvencionohet prodhimi në fund. Do të rezultati. Po, e keni është në rast që jeni media në televizioni publik krenohem me ju, kështu që lista e kompanive përfituese është publike në webfaqen e Ministrisë së Teknikës dhe Industrisë. Merre listën, shkoni monitoroni vet. Domethënë është listë publike, nuk kena subvencionu
hije, është listë publike, është emri kompanisë, regjistruar, numri, personi kontaktues, merr në listën, printoni e gjoni Kosova vogël, no, për në ditë vizitoni gjitha dhe sheni. Edhe me ta bërgjë tek kjo që e ngritë, domethënë veç po do me dëshmu që udhëzimi administrativ për investime strategjike parashe 10% të vlerës së. Domethënë nuk është ul asnjë kriter. Garancioni bankar. Garancioni bankar. Ta kemë qartë, domethënë e parashet 10% të vlerës së investimit. Atë çka është në udhëzim, vetëm se e shtova si informacion ka pasur paralajmërim. Po, jo, kjo domethënë nuk është lut, 10%. Edhe çka vlen mu theksu, në punimet e grupit punus, jo një herë, po me raste shumë shpesh ka marrë pjesë edhe vetë ministri. Domethënë na kemë qenë në grup punus të formuar me vendim, ka ardhur ministri ka marrë pjesë prezant që të njoftohet prej fillimit deri në fund si po shkojnë punimet. Ka ardhur në salë të punës, takimet tona, domethënë, atëherë kur ka pas kohë. Domethënë, këtu për fund zot Burzhala, nga cilat shtete zot Malushani se ki do të reagim ndaj zot Burzhalis vetëm shumë. Ja, nuk pe marr pozitiv që pas ka ndryshu. Edhe ndryshimet do t'i shohim. Bazë fjalëve jo, po shpresoj. Po shihet. Se fjalë procedum një investitor. Fjalët e keni më të matë nëse ata që s'kan bërë kur gjë. Edhe që kanë pru këtë situatë ka të keqe ekonomike. Tham, shpërngulje. Biznesi, do më thonë, klima të bomit biznes Kosovë është fatkesisht e rëmë. Ligjet nuk janë rregull. 5 ligje, 5 ministri afektojnë një biznes. Agjencit, Kosova qeverisit me udhëzime administrative. Shumicën udhëzime administrative. Mirë po, kur kënë të minjera golishit, a dikush problemi? Problemi i fuqis njerëzve me fuqit shtetit për interesa dhe konflikte që e kanë shkel edhe ligjin edhe poplin. Është e dhimshme 1500 punëtor pa paga me shu biznesin. Është e dhimshme shumë. Edhe do të fituat tash ndoshta në arbitrazh. Do të lëndë është në arbitrazh? Sigurisht po. Edhe që bojmë na tash? Pagujmë edhe arbitrazhin. Kush e pagun? Qeveria që ndoshta po lobojnë edhe me pagu. Se po lunë në shpirt vetë, po bëhet me atë tjetrin atë. Po në fund do të paguajnë qytetarët me taksa. Qytetarët gjithçka. Krejt çka paguajnë tu kush lek që jep edhe çka folim na për këto që po flasim qytetarët. Edhe këtë administratë. Administrata, eficienca e administratës, morali sejna. Se jo qeveria gjithmonë ministri është ai, ministri ka një ushtri për mas. Unë nuk e kam pas asnjëherë problemi drejt me ministrin, se kush a ka pas ajo s'ka pas ndonjëherë ndjekim unë nuk e di. Po, një zyrtar i qeverisë Kosovës në vitin 2011-2013 ka qenë më i fortë se secili biznes në Kosovë. Që ka punuar në qeveri? Po, që ka dosht ka bo? Kush gjë nuk i ka thonë. Edhe kur përgjithësisë ka thonë, edhe sot e ki burgjet me njerëz të vëgjël, me gabimet vogla, sa për me manipulue se diçka po bëhet. Zot Burzhala, ky investimi i SOE është gjermano-izraelit në partneritet me një kompani vendore. Aplikime tjera për investime strategjike nga cilat vende vinë? Edhe ato janë kryesisht janë prej vendeve evropiane, domethënë po shumica aty ne kanë me partneritet vendor. Shumica me partneritet vendor, me kompani. Po. Qëra është vërtet se pa pas domethënë një bashkëpunim me një biznes vendor është problemi depërtuar ose marrë formë direkte me një ligjin për investime strategjike. Edhe ato domethënë po fatmirësisht shumica kapitalit është investim i huaj. Shumica kapitalit është investim i huaj. Edhe është mirë se po më duket për herë të parë arritëm i bën bashkë na Izraelit dhe Gjermanët më investu në Kosovë se kështu që e kena fillu marë. Në fund të shohim rezultatin. Rezultatin do tjetë i mirë, do tjetë edhe bashkimi i Gjermanët. Tu bazu në ata që ka shpallë qeveria vetë. Tani nuk kam problem që të bashkëpunojnë. Po, jo, tani jo. Të pos hajgarisht, të pos parasysh që qeveria këtë vit ka shpallë vit të zhvillimit ekonomik.
edhe të pas parasysh se që nga muaj janar, domethënë është bën një hap që unë e konsideroj personalisht një hap shumë i madh, ose prej që jam aty nuk u bën asnjëherë një hap kaq i madh për një investor të huaj. Unë e konsideroj që më të vërtet komo kanë vetë që komo tregu rezultate. Po nuk mund mu tregu për 2-3 muaj. Jo tash ju kisha porosit jemi në fund zot Baluça e shkurt. Ju kisha porosit jap një rëndësi të investimeve të përpunimit të gjenerimit vendeve të punës. Ato janë investime strategjike. Jo shfrytëzimi i resurse për me një bari delesh me hinër hijet një generatori ters dhe me gjeneru energji dhe fitime, investimet e huja e fitimet e huja. Mirë po, duhet me ndodhë. Duhet me ndodhë në ekonominë më rentabile, në ekonominë e punësimit. Janë bizneset ato që pibinë që të biznese. Bizneset janë të ju majtë edhe juve me paga. Mirë po na keni ftoftë tash se I keni bërë sa 3 paga tonet e keni bërë një pagë juven. Jo, bro, jo se nuk është. Edhe derisa të shihni ju si moderator, televizioni, derisa nuk e sheh biznesin më rahat me paga dhe me interes punës, dini se ekonomia është e paqëndrueshme. Ishte duke prezantu paga, domethënë shihet që s'është në rritje marramend se shërbimi civil, po. Ka dallim shumë të madh në sektorët publik dhe privat, ka dallim shumë të madh në paga. Kaq kishim kohë zot Baluça, faleminderit shumë zot Buzhala, faleminderit shumë që ishit me neve. Shikues të nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Natën e mirë.